السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله نفرندريم أتى مدريم بريتنديم لفالك كريم صلوات الله سلامة بعمر صلى الله عليه وسلم يا درجيم. بيس إفتشاند إكولتورس إسلامة أشت فيالا إكرا لذا. و كيوش فشات رادس إفاتس أي مسلمان كونفيرما. Që dëshërim të spikasim në mesin e popullit ton. Iqra bismi rabbike alladhi khalaq është ajeti i parë që i uzbrit Muhammedi sallallahu alaihi wasallam në shpell në përmes melekut Gjibrilit alaihi salam. Lezo në emër të Zotit tanë që të ka kriju. Kultura e lezimit është kultur e cila në të cilën insiston Kurani dhe Islamin përgjësi vazhdimisht. Dhe për këtë shkak Shumë ajete kuranore flasin për vlerën e dituris. Dhe jo rastisht Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur bënte dua dhe kërkonte nga Allahu, nuk kërkonte pasuri, e as pushtet, e as bukuri, gjëra që një pjesë e madhe rinisoni kërkojnë, por kërkonte dituri dhe thoshte, wa kur rabbi zidni ilma, dhe thuj o Zot, mashto diturin. Dhe pastaj Allahu tregon dallimin e madh mes atij që ka dije dhe atij që s'ka dije dhe thot hel yastawil ladhina ya'lamun والذين لا يعلمون a mund t'jenë barabart ata që din ma ata që nuk din nuk mund t'jenë barabart asë njëherë ashtu sikur se nuk është i barabart ai që shef me dëverbërin ai që është besimtar me jo besimtarin ashtu nuk mund t'jenë i barabart i dituri me të padituri gjithashtu të regon Allahu dhujara se dituria e ngrit besimtarin dunja dhe e ngrit në akhirat jelfa Allahu الذين amenu minkum والذين utul ilma derajat ngrit Allahu Ata që kanë dituri dhe ata që janë besimtarë në gradat e larta në dynjë dhe normalisht në gradat e larta në jetë. Andaj, me fillimin e vitit shkollor, duhet të insistojmë që të gjithë të shkollohemi. Duke fillu që nga shkolla fillore, e në shkollën e mesme, e në fakultet, e studime postdiplomike, por me marë diturin me ndjerës, me marë diturin duke e nxe kariken, me marë dhe thot vitin me merit dhe me vlerë, jo me të njofshëm edhe me afërsi e Zotë në rujtë mos e boft kur me rëshfet këse fatkesish kemi deformimit të procesit edukativu arsimor dhe japim shembullin e keq dhe u mëncojmë të paaftëve të marin diploma dhe pastaj me diploma të marin vende e me to dëmtojnë zhvillimin e popullit dhe vendit ton për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të regon se rruga e dituris është rrugë e gjennetit dhe dhëtë إن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يصنع ملاجت إشترين كرات أتورة نشين رسبكت ذا مدستية فرنزانس إدتوريس سي شين سيانت كناشر مبيبن شي أبين بس دوت روغ إدتوريس أشتروك إجنيتت سي شوت بن أميري صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس في علما سهل الله له به طريقا الى الجنه ايتش نيست ن روغن توريس اش ني يا كالصور الله اتي روغن پر نجنت بيد اي ديتوري شكنستاري اش اي دوبيشم جو وتم پر نيرزيت پر اده پر قيلن اده پر توكن پر اده پر كافش اده پر انسكتت اندي پیغمبري صلى الله عليه وسلم ثوت ان ثوت ان الملائكه لتستغفر للمعلم الناس خيرا ملاچت كوكن فاله پر اتيو امسون نيرزت ميرن Madje edhe peshku ndeti edhe bubreci në vrimën e vet luten për atë që amson të mirën njerëzve. Pra këto argumente fetare tregojnë se kultura e leximit, kultura e intelektualizmit është kulturë që ka rënë të thellë në Islam dhe janë të padrejta, janë domo tendencioze, janë zullumqare ato fjalë dhe parulla që thon se Islami na ka lënë prapambetur. S'mundet kjo fe që insiston në lezim. Insiston në shkollim, insiston në meditim, insiston në logjikim, insiston në shkrim të mbetë të tlentit të prapa mbetë. Por, kur na e kemi lënë fen, kemi mbetë mrapa, se feja na qënë të përpara, dhe nuk i ka fajt islami që na kemi mbetë këtë gjendje, por i fajt i kemi na që mi largu nga islami dhe jemi këtë gjendje, andaj në këtë fillim të vitit shkollor i uroj të gjithë nxënësve, dhe të qastet e këndshme, uroj diturit të dobishme, edukat dhe moral që duhet shkojmë bashkë se ndoshta na shohim nxënës të shkëlqyeshëm edhe inteligjent në bankat e shkollave tona fillore e të mesme edhe fakultet, por jo çdo herë gjejmë edhe aq të moralshëm edhe të ndershëm
Andaj procesi edukativo arsimor duhet të jep nxënësve ton edhe arsim edhe edukat. Ju urojmë nxënësve ton të gjithëve, kudo që janë viset tona, do ditë të mbara, suksese, urojmë do thot diturit të dobishme, edukat dhe moral të shkëlqyeshëm, e u bofshin ata prijes të veprave të mira, u bofshin lider të ardhmes që këtë popull dhe të qojnë drejt fitimit të knasisë a Allahu Dhu Gjelal dhe një jetë me mbarësi, një jetë komode, me mirëqenje dhe harmoni e lumturinë e këtë dunja. Zotë i shpëvlerët, vesselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.